Faleminderit së pari për ftesën, faleminderit që po jepni hapësirë edhe kandidatëve për deputet, që të shprehen dhe të keni hapësirë mediatike gjatë kësaj fushate. Për ndryshe, fushata në kozgjatje mjaftë e shkurt, si që e dim të gjithë, dhe shumë dinamike. Për shkak të kohës së shkurt, kam përshtypjen që dinamika është tu edhe më shumë kësaj rade, të bimet qendrore elektorale janë duke u zhvilluar në disa qytete brenda të njëjtës ditë, ka mjaft punë, mjaft angazhim, të shohim si do të dalin rezultatet. Lëvizja për bashkim para këtyre zgjedhjeve është gjendur para një dileme shumë të madhe, se si të vazhdojmë tutje, do thotë kjo ka qenë dilema e parë, se a të dalim si të pavarur, si të vetëm, apo në koalicion me ndonjë subjekt tjetër. Duke e ditur rezultatin e zgjedhjeve lokale, të cilat i përfunduam në fund të vitit të kaluar, nuk ishim të sigurt edhe pse garuam në vetëm disa komuna, rreth 15 komuna, por duke u mbështetur në ato rezultate, kishim dronë se nuk do të mund të kalonim pragun i cili është mjaft i lartë dhe kjo është temë në vete, mendoj që nuk është shumë demokratike një prag për 5%, sepse i eliminon shumë subjekte politike të cilat kanë bindjet dhe ide të veta dhe që do të ashtonin demokracinë edhe në skenën politike. Sidoqoftë, duke pas parasysh këtë fakt, ne vendosëm që të bënim koalicion, por edhe këtu kemi marrë një vendim pastaj tjetër, shumë të rëndësishëm për ne, se me këdo që do të bënim koalicion, do duhet të ishte koalicion i rregullt, ligjor të thotë, sepse nuk patëm një përvojë të mirë në zgjedhjet e kaluara, ku hyrë vetëm në listë, pa bërë koalicion ligjor, kështu që vendosëm kësaj rade, nëse futemi në ndonjë koalicion, do tjetë koalicion i rregullt. Para se të merrnim vendimin, është me rëndësi të thuhet që kemi biseduar pothuajse me të gjitha subjektet politike në skenën tonë, të cilët kanë mundësinë që ta kalojnë pragun e nevojshëm. Kemi biseduar me PDK-n, kemi biseduar me LDK-n, me Aliancën për Ardhmërinë e Kosovës, me Vendvendosjen, kemi pas disa bisedime edhe me Nismën. Mirë po, për hir të së vërtetës, Partia Demokratike ka qenë e vetmja e cila na ka ofruar koalicion të rregullt ligjor. Të tjerat na kanë ofruar vetëm përfshirjen në listë. Ne në listë kemi paraqitur 5 kandidatë të cilët kemi vlerësuar se do të kenë rezultatet më të mira për shkak të personaliteteve të cilat paraqesim për shkak të figurës që kanë krijuar me vite, kështu që mendojmë se kandidatët tonë do të kalojnë mirë në zgjedhje, por me gjithë ato rezultati i fundit do të tregoj bazuar në përvojën e tyre, bazuar në vlerat që prezentojnë, ne vërtet mendojmë se kemi kandidat meritor që nesër të janë ulset e kuvendit të Kosovës. Po, përfaqësimin do me thonë është obligativ, tani për tani me kohë, që unë e vlerësoj, sepse konsideroj se për momentin gratë në politikë ka nevoj ende të njihën më shumë dhe vetëm pasi të na njeh publiku më shumë, do të filloj edhe të na besoj më shumë dhe të na votoj për atë që paraqesim, për vlera tona. Kështu që kuota në këtë moment është e domosdoshme si pas vlerësimit të, ndërsa pas një kohë mendoj se edhe do duhet të hiqej. Sa i përket kualitetit të grave në politik, konsideroj se është i njëjtë si kurse edhe kualiteti burave. Do thotë nuk konsideroj se gratë janë të një kualiteti ma të ullë se sa kualiteti i burave politikanë. Pra përsisht një mesatare e njëjtë, diku ma mirë, diku ma doptë, por përfaqësohemi pra përsisht njëjtë. Madje në kuvendin e Kosovës, nëse keni arritur të i përcjellni diskutimet, konsideroj se gratë kanë qenë më serioze, i kanë trajtuar më seriozisht temat të cilat i kanë marrë që t'i diskutojnë,
mendoj se kanë punu pak ma shumë për të dalë me një diskutim, e kanë hulumtu ma shumë rastin, kjo është percepcioni im, por edhe nëse do t'i bëhe një analizë saj qështje, vlerësoj se e respektojnë punën të cilën e marrin gratë në përgjithësi. Unë kam dëgjuar të paktën premtimet e Zotit Thaçi, i cili thotë se nëse do të jetë mandatar i ardhshëm i qeverisë, do ta ketë 50-50 përbërjen e qeverisë së re. Mbetet të shohim. Po, unë me profesion një mjeke, kardiologe, punoj në QKUK, do me thonë kam vazhduar të punoj edhe gjatë kohës sa kam qenë deputete, dhe kam pasur kritika në vazhdimësi për sistemin shëndetësor, konsideroj se është shumë larg prej nivelit të dëshiruar, ka shumë për të bërë, çdo gjë që flas unë për këtë është e tepërt, kritikat e përditshme, paknaqësitë e përditshme të qytetarëve të vendit tonë lidhur me shërbimet që ofrohen, lidhur me mungesën e madhe të barrave, të materialit shpenzues, lidhur me mos funksionimin e aparaturës, listat e gjata të pritjes. Të gjitha këto janë të tepërta të thonë sepse është i vetëdijshëm çdo qytetar i vendit. Mos të flasim nevoja e madhe për të dalë për shërim jashtë shtetit tregon që këtu nuk është duke funksionuar si duhet. Shëndetësia ka nevojë për reforma rëndësore. Ndryshimet në sistemin shëndetësor të ne, t'ju them të drejtën, duhet të bëhen nga themeli. Ka defekte shumë të mëdha dhe duhet të futet nga themeli. E para që nga edukimi, do me thonë qysh në fakultetin e mjekësisë për mjetët e ardhshëm, gjithashtu edhe për kuadrin e mesëm, për infermierët, edhe aty që nga themeli duhet së pari të bëhet një shkollim i mirë, të krijohen kuadra të përgjegjshme, të cilët do ta marrin me shumë seriozitet ashtu çfarë është profesioni i mjekësisë, e pastaj duhen të futen edhe disa rregulla më strikte edhe në vetë sistemet e institucioneve tona publike. Por, edhe qeveria duhet të jetë shumë ma serioze në raport me shëndetësin, deri tani asnjëherë nuk e ka konsideruar si prioritet, me vetë faktin që edhe ministrat e emruar deri më tani që nga pas lufta, asnjëherë nuk kanë qenë nga partia fituese apo mandatare, që tregon se nuk e kanë marrë si prioritet e me seriozitet adikaster. Nga ana tjetër, gjithmonë e kam gritur këtë çështje se buxheti i cili ndahet për sektorin e shëndetësisë të ne është i pamjaftueshëm, është larg më i vogël se sa i gjitha vendeve të rajonit, e mos flasim të vendeve të tjera. Shpeshherë kam pas kritika nga opozita në këtë drejtim duke thënë se tani është koha e ekonomisë lirë të tregut, tani ka mënyra të tjera të investimeve në shëndetësi, mirë po nëse shikohen të dhënat e OBSH-s, pikrisht vendet më demokratike me ekonomi të lirë të tregut, bëjnë investimet më të mëdha në sistemin shëndetësor. Investimet e tyre janë rreth 20%, një mesatare, nga buxheti gjithëmbashëm, përderisa në rajon ndahen dikur rreth 10% në shëndetësi. Ne, nga gjitha vendet e rajonit, dhe ndajnë më së paku buxhet në përqindje për shëndetësi, duke pas parasysh se buxheti jonë i gjithëmbashëm është i vogël, modest, atëherë mundemi me marrë me mend se sa i vogël është sasia e cila ndahet për shëndetësi. Edhe kjo është një determinant që nuk lejon të kemi një shëndetësi cilësore. Ne në fakt në marrëveshjen të cilën ne kemi bërë, kemi marrëveshje edhe për koalicion qeveritar në rast se do të fiton koalicioni jonë. Mirë po, nuk kemi bërë kur parloj pazarlëqesh për postet. Me rëndësi është të kalohet ky hap, të tregohemi ne aq sa kemi fuqi dhe kapacitet, ndërsa pas asaj do të ulem të bisedojmë. Votuesi kosovar ka shumë arsye, t'ju them të drejtën, që ta votoj së pari unë po flasë për subjektin tim politik, për Lëvizjen Përbashke, sepse është një subjekt i ndershëm, me një mision të madh,
me një mision që është amanet i gjyshërve tonë dhe që besojnë a flenë në zemër se cilit, ju e dini që synimi final i misionit tonë është bashkimi kombëtar. Në radhët tona kemi njerëz të ndershëm, të cilët kanë punuar gjithmonë me nderë dhe me përkushtim, të cilët kanë dhënë shumë për vendin, dhe gjithashtu profesionistë të dalluar. Koalicioni në anën tjetër ka një mision të ri, i cili hap mundësi të mëdha për vendin, për qytetarët e vendit. Unë kam thënë edhe disa herë që më është në rasti, deri më sot qytetarët tonë ka sakrifikuar, duke thënë se ne jemi në këtë situatë sepse kemi disa punë tjera për para, shlirimi i vendit, pavarësia e vendit, tani më ka ardhë momenti që edhe ata të gëzojnë një mirëqenje ekonomike dhe sociale. Dhe ky mision duket se ka mundësi, misioni i ri, të bëj këto për qytetarin, prandaj qytetari jonë ka një shans të mirë që këtë herë të punoj për vetën e vetë, jo gjithmonë të sakrifikohet për të mirën e shumicës. Në anën tjetër, nëse është për mua personalisht, unë mendoj se do të vazhdoj të punoj me nderë, me përkushtim në atë që bëj, do të përpiqem të angazhohem në vazhdimësi për një shëndetësi më cilësore, për arsim më cilësor, pas jam edhe mosimdhënëse. Një vëmendje të veçantë i kushtoj edhe fushës së hulumtimeve shkencore, pasi e kam shumë për qefi, dhe do të kisha pas dëshirë me ato mundësi që i kam në Parlamentin e Kosovës të hap hapësirë më shumë për të arë në shprehje shkencëtar të ri. Natyrisht edhe këtu duhen investime, duhet ju jepet hapësirë të rinjve inovativ, dhe në fond do të jem gjithmonë e gatshme që t'i mbroj të drejtat e gruas, të fëmijëve, të moshuarve, personave me aftësi të kufizuar, çështje këto të cilat i kam prekur edhe në mandatin e kaluar, gjithmonë do t'i kem parasysh.